shumë njerëz, shumë fytyra, shumë busqeshje. Është kuar që qytetarit të Fushë Kosovës dhe jo vetëm të shtohet edhe një hapsir bledhëse. Është fjala për hapjen e marketit të madhe nga rjeti marketeve All Trade Market. Nasaj përket rrugëtimit si All Trade, në ashtë shumicën e njojnë si firmë ndërtimore, e kemi po të arsyeshme për hirë në ashtë ma shumë, me thonë edhe të klientave që na kanë besu shumë, që sa ma shumë t'jau plëtsojmë kushtet për jetesë. Krejt kërë rreth këtu gati që a shifet, moj me thonë që janë klienta që na kanë besu që edhe tjetujnë me familjet të tyre në objekte tona, edhe se ondre këmë posi besushmerin me këthy në tuptimin, me respekt, me pun, me ndërshmeri, me kualitet, edhe po shpresoj që halakina me punu që klienta të në ndijen së gjdo dit e matë knashen. Detyr e jonja apo prioriteti jemi që e kam dëshirë klientin nusë ashtë genie në asë njëherë, po për klientin jam gjendje 24 orë me kondi dispozicion edhe për hollet të tyne edhe për gjitha, se vlera atyne që leve në kanë besu është me modhës se mundi ju në dhe puna që i bujna për ta. Shtu që kjo pikë që sët në ina të bu, i falendrej gjithë këtë pupull që i në ardhë dhe tash është veç pika e 7 e këti biznesit, edhe vetë numëri 7 bëse që i fletë që me ndimin e tyne sukseset janë të knashme dhe bëse që s'kena më nëllë, po i qëllë dhe në këtyne ja u këthejna gjithëherë halo ma mirë se besushmërin që nga kanë dhonë nështa kur s'kena më nëllë edhe pako më nëvduk me shpërbly edhe na me punë edhe me aktivitet edhe me shërbime sa ma shumë edhe sa ma mirë që t'ju afrujmë klientës tërën. Në këtë kotë krizës, qëfar do që hapët, hap vendet të reja të punës, hap investimet të reja dhe kja është e rëndësishme se bën zgjidhje konsumatorët më shumë për të furnizuan me produkte të cilat për çdo ditë përshtajtohen dhe zakonisht hapjen çmime promocionale dhe me siguri që këtu do të ketë risi të reja. Po, për neve faktikisht sot është një ditë e veçantë. Muj me thonë, është një ditë gëzimi për hapën pikën e 7, All Trade Center, All Trade Market. Falë një bashkëpunimi sinqert me bashkëpunëturët e tonë, falë një klientelës sinqert që e kemi pasë deri tani, dhe jemë shumë mirë njës për atat cilët kanë qenë gjithmonë ofër nesh, edhe sot po kemë dëshirë zbashku me klientelen, bashkëpunëturët, furniturët, të kemë një ditë gëzimi për hapjen e pikës së 7 marketit All Trade Center. Jemi mundu në konceptin e lagjes me pas në marketin e tunë, kafja, barnaturja, marketi i gjona ushqimore me sekturët higjienës, mishrave, të ushqimurës, keksarisë. Për posë këtyre, e kemë edhe sektorin e shtëpiak, që është tekstilit, tepiha, perde, loj-loj shmeri të artikuj e ndryshëm shtëpiak. Për këtë fest të modhe që e kemi ne sot, me hapjen e pikës 7, jemi munduar dhe kemi dhërë përpjekje të kemë disa aktivitete, zbritje të mëdhaja mu i me quajtë kështu, kryesisht për ata njerës që zbashku me ta kemi lëtu deri këtu ku jemi, që kënë mundësi të furnizime me qmimet lira për vlerësa tonë. Zbritjet do t'jenë mëdhaja, do t'ketë super zbritje, deri me datën 24, do t'ketë zbritje të gjithë artikujt, mi po zdo thëtë që kjo zbritje përfundon me datën 24. Do të vazhdojmë prap me aktivitetet tjera dhe me zbritje tjera. All Trade Marketet janë të shpërndara në disa rajonet e Kosovës dhe kjo është vetëm fillimi.